Lexojnë lajmin për humbjen e Lalos, por e shohin në televizion. Shqiptarët nuk u besojnë syve. Ndërkohë që në media po qarkullonte lajmi se Aleksandër Lalo kishte ndruar jetë, në televizion ishte duke u transmetuar emisioni Se la vi, ku i ndjeri ishte kryetar jurie. Kjo gjë ka shkaktuar habin në publik, ndërkohë që më pas edhe televizioni ka ndërprerë transmitimin e emisionit të tij, duke pranuar më pas se ai ishte i regjistruar 2 ditë më parë.